Unë për ta parë nga afër këtë lloj problematike, pretendimet e tyre, protestën e sotme lidhe me kolegen Entela Duka. Entela, të përshëndes. Po, përshëndetje Aida, në fakt edhe nga pamjet që vinë në pas shpinës sime, janë tregtarët e Belçit, ata të cilët sot janë ngritur në protest, ndërsa janë rreth 300 të tillë të cilët thonë se preken nga zhvendosja e tregut të Belçit në një fshat në periferi të Belçit, konkretisht rreth 3 kilometra larg ditë fundit, në tregun e ngritur së fundmi nga bashkia Belçit në fshatin Marinës. Tregtarët pretendojnë se kur bashkia ka marrë një vendim të tillë nuk është konsultuar me këtë të fundin, ndërkohë që vendimi ka kaluar me këshill bashkiak, pra me fuqinë që të jep kartoni. Ndërtimi i këtij tregut është bërë në fshatin Marinës sipas bashkisë së Belçit me qëllim për t'i dhënë kështu fund një herë mirë tregtimit në rrugë, sepse për të qenë të vërtetë dhe të sinqertë, tregtimi në qytetin e Belçit gjatë gjithë këtyre viteve është bërë në kushtet jo të duhura në tokë. Por nga ana tjetër, tregtarët thonë se largimi i tyre në periferi, pra të paktën në 3 kilometër larg qytetit të Belçit, i fundos apo i falimenton këtë të fundit, sepse asnjë qytetar nuk do të nisej nga Belçi për të blerë qoftë frute, perime, por edhe produkte të ndryshme që ata tregtojnë prej disa kohësh, andaj kërkojnë një tjetër zgjidhje, duke braktisur kështu përfundimisht tregun e fshatit të Marinës, të cilë veç distancës, pra është shumë largë si pas tyre, nga anë tjetër është një treg jo funksional, sepse nuk e përballon fluksin e tyre, pra më shumë se sa 300 tregtar që tregtojnë këta të fundit. Andaj të vendosur kanë deklaruar se nuk do t'i ndalin protestat e tyre. Për hir të vërtetës, tregtarët e Belçit kanë disa ditë që kanë protestuar, ndoshta edhe larg medias, kanë kërkuar që të ulen dhe të mund të gjejnë një tjetër zgjidhje me bashkinë e Belçit, por deri në këtë momente nuk ja kanë dalur sot. Ata në fakt paralajmërojnë nëse kërcënojnë se nëse problematika e tyre, fjala e tyre nuk do të dëgjohet, do t'i vijojnë protestat duke bllokuar kështu rrugat nacionale dhe duke krijuar një lloj kaosi në lëvizjen, sepse në fund të fundit kërkojnë vetëm të drejtën e tyre. Pra se t'ju jap ndoshta edhe një panoramë të përgjithshme, para pak minutash se unë të realizoj këtë lidhje direkte me juve, kam mundur që të komunikoj edhe me sekretarin e përgjithshëm të bashkisë së Belçit, zotin Enver Çarçiu, i cili më bëri me dije se deri në këtë moment nuk ka një tërheqje pas nga ana e bashkisë së Belçit. Specialistët e kësaj fundit kanë gjykuar se tregtimi në Belçë nuk mund të vijonte në kushtet siç ka qenë deri tani në tokë, duke qenë se qytetja e Belçit mirëpret paktën në fundjavë 2000 deri në 3000 turistë, sipas tyre një imazh ju ka përmirësuar kushtet. Bashkia thotë që ua ka përmirësuar kushtet. Nga ana tjetër, tregtarët dhe qytetarët janë të shqetësuar se kanë larg. Vetëm të i pyesim që të kuptojnë njëherë pse nuk preferojnë që të shkojnë atje ku kanë kushte infrastrukturë. Pra, se refuzoni të shkoni në tregun i cili ka kushte për hir të vërtetës, ndoshta infrastrukturë, sepse ju këtu tregtonit në tokë me sa mbaj mend unë, apo jo? Në radhë të parë, ne ky njoftim na ka ardhur pa pritur. Nuk ishim përgatitur për këtë pjesë. Edhe largimi i tregut nga Belçi nuk është normale fare. Kushtet atje janë standard, jashtë normave. Pse jashtë normave? Çfarë mungon atje? Atje, leqë është burim aksidenti, ta jo pjesë që ata kanë caktuar atje, plus që ne duhet ta majmë mallin në krah, është e pamundur. Ne kemi 20 e ca vite që trajtojmë. Edhe këtu, në Shqipëri, ka ngel mosha e tretë. Mosha e tretë nuk mund të vi do të dërë atje. Edhe nuk e di se qa i prish largimi i tregut. Zoj, një pyetje, të lutem. Bashkia thotë, Belçi mirë pret shumë turizëm. Ato pamje kur ju tregtoni në tokë, janë të hishme? Tregu nuk i pengon asë si gjanë turistët, se ne jemi në periferi të qytetit, nuk jemi të pedonarja. Edhe është kënajsi që Belçi ta ketë tregu në aty, jo ta largojnë ata ku ti dojë qefi atyre.
Çfarë do bëni? Sepse shohim që bashkia e Beçit nuk të rriqet pas. As ne nuk do të rriqem. Neve këtu ne do na mbaj këtu. Ne këtu na do na ket gjithmonë. Në fakt, Aida pas nesh ka një grumbull tregtarësh të cilët janë afruar dhe kanë hyrë në ambientet të pakt në murin rrethues të bashkisë së Belçit, sepse deri më tani nuk lejoheshin nga rrojet e sigurisë së bashkisë së Belçit, ndërkohë që tashmë pas brohoritjeve tregtarët kanë mundur që të futen në ambientet ose të pakt në oborrin e bashkisë së Belçit, presin në fakt që të komunikojnë me një përfaqësues të pushtetit lokal, por deri në këto momente të paktën dhe për ne median ka pasur një reagim disi të vonë nga ana e pushtetit lokal. Në fakt ajo se çfarë unë kam pyetur sekretarin e përgjithshëm të bashkisë së Belçit është fakti se dakord, arrim të spostojmë një treg i cili nuk ofronte kushtet e duhura ose ndoshta ishte një imazh negativ për gjithë ata turistë të cilët kryesisht në fundjavë e frekuentojnë masivisht Belçin. Por nga ana tjetër, si ka mundësi që një qytet si Belçi të mos ketë një markat, le themi, disi të vogël, për të cuar kështu jo vetëm kushtet, le të themi, të turisteve, por mbi të gjitha të vetë qytetarve të cilët jetojnë apo banojnë në Belçë. Zotë Çaqiu, më bëri me dje se ky është një projekt i bashkisë së Belçit në të ardhmen, pra nëse ne zhvendosim këtë treg, pra nëse zhvendoset ky treg nga qyteti i Belçit, edhe qytetarët nga ana tjetër mbetën pa një markat, pa një mjedis të përshtatshëm për të bler produktet e tyre të konsumit dhe kështu që dhe këta të fundit, ose ndoshta do të duhet të drejtohen kryesisht dyqaneve, por këto të fundit pa dyshim që çmimet ndonjëherë janë edhe më të larta se sa markata, ose do duhet të udhëtojnë për të bler domata, speca, po dhe fruta të ndryshme rreth 3 kilometra larg qytetit të Belçit. Pra, ndërkohë, Endela, kam përshtypjen se kjo do të jetë edhe një çështje që ata duhet paguajnë taksa. Unë nuk e di nëse në tregun ku ishin ato kushte i paguanin taksat apo në pritje ndoshta që të bëhesh tregu i ri dhe mund t'i kenë neglizhuar dhe mund të jetë kjo ndoshta edhe një nga arsyet që ata edhe kundërshtojnë. Nuk e di nëse ta kanë artikuluar, pra një gjë të tillë. Dhe nuk e di si gjeografi vërtet është larg bën diferencë aty ku ata tregtonin në rrugë me zonën ku është përshtatur gjithë infrastruktura për qenë dinjitoze dhe siç duhet shërbimi. Në fakt ne themi strukturë dinjitoze, por nga ana tjetër tregtarët pretendojnë se tregu është shumë afër rrugës së nacionale dhe nga ana tjetër është edhe burim aksidenti për ta. E para dhe e dyta nuk plotëson në standartet apo hapsiren e duhur, sepse ata janë më shumë se sa 300 tregtarë. Dhe këtu i referohem tregtarëve jo vetëm nga Belçi, por bëhet fjalë për tregun i cili ndodh një herë në javë, pra gjatë ditës së shtunë, teksa vinë tregtarë edhe nga qytete të tjera dhe tregtojnë në qytetin e Belçit. Në fakt prej gati 30 vitësh, aq sa dhe unë mbaj mend tregtimin në Belçë në tokën mes Pluhurit apo Baltës asnjëherë nuk i ka plotësuar kushtet higjeno-sanitare, por pavarësisht këtij fakti, për t'ju përgjigjur edhe pyetjes suaj, tregtarët kanë paguar taksat në bashkinë e Belçit. Mbaj mend që edhe nga kronikat sociale të trajtuara vite më parë ka pasur një premtim të pushtetit lokal për të ndërtuar tregun në brendësi të qytetit të Belçit. Dikur ka ekzistuar në fakt një treg i tillë, por me kalimin e viteve është amortizuar dhe tregtarët nga ana tjetër dhe fermerët u detyruan që më pas të ta bënin gati të zakonshme dhe krejt normale tregtimin në kushte as pak të duhura higjeno-sanitare. Gjithsesi duket se mes dy palëve vjen të ketë pak nesi, por se çfarë do ndodh në vijim, sepse flasim pra sikundër unë e theksova për një vendim të votuar tashmë me karton, pra nga në falë këshillit të bashkiako, ku pa dyshim që ka dhe antar të djatë, por edhe të majtë. Faleminderit Ndela, mbetet për të parë se si do të reagojnë më tej se ata tani nuk tërhiqemi, nuk e di ç'do thot nuk tërhiqemi, ndoshta duke bllokuar rrugën, ndoshta duke protestuar. Gjithsesi kjo do të shihet, ajo që ne shpresojmë është që edhe për një qytet të tillë në pragët e sezonit turistik të gjendet një zgjidhje edhe të funksionojë gjithë zinxhiri, si për ata që do duan të fitojnë, ashtu edhe për qytetarët që duan të blejnë, por për të patur edhe disa rregulla të cilat janë të domosdoshme sepse lidhen fakt edhe me higjienën edhe me kushtet. Që duhet jetë një shërbim i cili vjen jo vetëm për banorët atje, por edhe për turistat. Faleminderit për gjithë asollën e vëmendje, të uroj punë të mbar. Faleminderit juve për mundësinë që më dhatë.